Vajza të reja me një talent të natyrshëm për punimet e dorës dhe me një pasion të madh për të bukurën, kanë ndërtuar një studio me krime të mahnitshme. Ato thurin perde gjigante për ambiente të ndryshme, lisharse, abazhur, dekore dhe aksesor. Janë punime voluminoze në makram, që marrin ditë e javë të tëra për të realizuar. Kjo është një perde, të cilën e kemi perde dekor, më shumë. Është një porosi me përmasa gigante. Është dikute 6 metra me 3 lartësi. Punimi kësaj është me një fije e cila përbëhet nga ara e fijes e arës kokosit, përpunohet fija, bëhet mbledhja dhe thurët. Pastaj ne sjellim me modele të ndryshme, dizenja të ndryshme, në këtë rast si këto rombet e çrregullta që kemi sjell këtu. Ka 2 javë që është bërë thjesht mbushja dhe punimi as gjysma e tij. Besoj se edhe për 2 javë të tjera do merremi intensivisht të dyja neve që të merremi me përfundimin e këtij punimi. Ada dhe Mariana e nisën këtë aktivitet që sot ka këtë përmas vetëm një vit më parë. Vjen Ada me një foto të lisharës në makram dhe më thotë shiko sa e bukur është këtja. Bëj vajzës, lisharësin e kemi bërë bashkë të dyja dhe ka qenë punimi jonë i parë në shtëpi, akoma se kemi pasur për studion dhe më thënë drejtëm që ishte punimi i parë, u emocionuam shumë. Nisi kështu, spontanisht, nga një ide e bukur për të ndërtuar një objekt të veçantë, e sot anë e kënd studios së tyre, syri të rrok gjithfar punimesh që të lënë pa fjalë. Të gjitha të thurura nga 4 duar. Kemi këtë lisharsen, kjo është me diametër 100, dhe është menduar më shumë për dhomat e fëmijëve, duke qenë se fëmijët të vdesin pak për këto lëkundset, por që mund vendoset dhe në eksteriore. Ky është një model i ri, nuk është makram 100%, por punohet pak a shumë me teknikën, një nga teknikat e saj. Janë dekoret që zakonisht i marrin për celebrime, fejesa. Është dhe ky ambazhuri i cili është i gjithë i punim teknik makrami. Modeli është i dizenjuar nga Mariana dhe kjo është një punë që Mariana e ka bërë nga fillimi në fund vetë. Kjo ka dashur diku te një javë pak. Donim të vinim me diçka ndryshe, me gjëra të mëdha që nuk janë parë. Dhe mundohemi që çdo produkt të mos jeni soi, mundohemi që produktin që sjellim këtë herë të mos ngjeti njëjtë me produktin tjetër. Duam që gjithë secili të ketë stilin e tij, të mos jenë po them, të mos jenë copy paste në llojin e produktit. Po marr një shembull për perdën. Nëse një perdë do ketë për masa standarde 3x3, për gjithë secili mundohemi që të paktën të kenë disa dizajne të ndryshme, të kenë punime të ndryshme që të mos ngjasoj me njëri tjetrin, edhe në fije, edhe në punim. Gama e produkteve të tyre është shumë e larmishme dhe me çdo njërin prej tyre, ato me të vërtetë ja dalin të krijojnë punime unike. Ne bëjmë fustane, bluza, jelekët e verës që përdoren për plazh, çanta, byzylyk, janë aksesorë që i përfshim të gjitha, pavarësisht se jemi fokusuar më shumë tek interioret dhe eksterioret. Makrami përdor në çdo lloj ambienti të mbushëm, edhe në për shtëpi, në për ambiente biznesi, në beach bare, në hotele, restorante, domethënë mund të përdoret në çdo vend. Ashtu siç e kanë përdorur makramin njështërisht bukur edhe në këto fustan, që më shumë se sa një mbulesë për trupin, duken si vepra arti. Ky për shembull i kuqi këtu është nuk është shumë i thurur, është teknika më e thjeshtë, e prezantojmë në mënyrë më të thjeshtë, ku ti mund ta hedhësh si në vend të atij shallit që hedh për të ngrënë drekë, ti mund të veshësh këtë fustanin në plazh. Më pas kemi fustanin tjetër i cili është fustani i parë për ne, prandaj edhe këtë e mbajmë si tip relike të vjetër në studio, në ambientin ton. Nuk duam që ta shesim. Dhe ky është fustani i thurur i gjithë, ti mund ta veshësh pa problem pjesën e dekoltes, nuk është i tejdukshëm me diçka shoqëruese poshtë. Për një natë, një party, një gjë fest vere. Më pas kemi edhe fustanin e verdh, e njëjta gjë pak a shumë si kuqi, thjesht është pak më i hapur akoma te pjesa e dekoltes. Është dhe fustani këtu me mëng lëvizëse, që ti mund ta heqësh dhe ta vendosësh në momente të caktuara. Faktikisht për fustanet kemi qenë pak skeptike në fillim, por që kemi marrë feedback-un më të madh. Madje kemi bërë dhe një nuse, gjë që për ne ishte pak arritje e madhe, se nuk i prisnim që pa bërë vitin akoma të merrnim një feedback aq të madh sa një nuse të besonte tek ne ditën më të rëndësishme. Këto punime që të lënë pa fjalë, marrin ditë dhe javë të tëra punë. Përpos talentit, kërkojnë një durim të pamatë.
Kjo është një pun që na merr jashtëzakonisht shumë kohë, pa shkak se merrem me gjëra shumë të mëdha. Ka një muaj, dy muaj që jam më të mëdha. Kjo ka dashur një muaj kohë. Kjo lisharse për të përfunduar nga fillimi në fund. E lodhshme, po kur shikon në atë rezultatin e mirë në fund, të ikën lodhja, domethënë, ke atë frymëzimin e punës së mirë edhe vazhdon e punon e harron lodhjen që të shkakton kë model. Gjithmonë të dalin disa gjëra të vogla rrugës që ti detyrohesh ta prishësh, ta nisësh dhe një herë. Dhe nëse ti shikon që përfundimi nuk ka më nevojë për asnjë gjë tjetër, atëherë gjëja më e mirë. Të dyja vajzat janë shumë harmonike në punë. Kur thurin, ato janë dy palduar në një mendje të vetme dhe të mendosh që nuk janë as gjak, as shoqe, por kunata. Shumica e njerëzve që vinë dhe thonë, shiko, çfarë jeni, ne jemi kunato, wow, bravo, kunata që shkojnë mirë. Dhe ndoshta po thyem një tabu në Shqipëri, sepse është shiko kunato. Kunatat nuk shkojnë mirë në përgjithësi, po në fakt kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe jam falendurëse Dajadës. Po thyen shumë mendësi dy të rejat, por pose gjithash mendimin se kur ke talent dhe dëshirë për të bërë gjëra të mëdha dhe të bukura, duhet shumë pak për të kaluar pragun e frikës, për të ndërtuar si përmarrje të vërteta, siç është etyria.